Miqtë e televizionit Rrezava, përshëndetje, kemi nisur edhe për këtë fillim javë, për këtë hënë transmetimin e drejtë për drejtë të emisionit Login. Në fakt rikthehemi nga e mërkura, kishim një pushim ndërprerje për kampionatin e boksit, por që ja vleti sepse vllazniu është pall kampion. Përshëndetje. Absolutisht. Po, përshëndetje Maria, përshëndetje miqtë e emisionit Login, por mbi të gjitha, përshëndetje Klisman, faleminderit që erdhën në emisionin Login. Mirë se na erdhe Klisman. Përshëndetje, mirë se u gjej këtë emision kaq të bukur. Besoj e nisëm me një lajm shumë të gëzuar, po. Nuk e di sa e ke ndjekur boksin. Po, e ndjekim edhe sportin. Ishte i pranishëm në pallatin e. Jo, nuk isha sepse ishim aktivitet krejt tjetër, artistik, por do të flasim për aktivitetin. Pikërisht ky aktivitet është arsyeja sepse Klismani ka ardhur këtu për t'i dhënë një tjetër frym emisionit Login. Ne vini mësuar që në këtë emision të shikoni këngë rinore, më të fundit fare, por edhe ato që kanë kohë që kanë kaluar gjithsesi në repertorin modern të muzikës. Këtë herë ne do bëhemi pak tradicional, do na sjell pak aheng shkodran Klismani, edhe ky ishte besoj edhe eventi që ti për mendë pa komente më përpara. Çfarë bëre mendi apo jo? Po. Si shkoi ahengu këtë vit? Në fakt pati një ndryshim, vitet e tjera është bërë gjithnjë në shtëpinë muzeu Sokuka. Po, këtë vit ishte vetëm ndryshimi i vendit ku realizua aktiviteti, sepse ishte për shkak të kushteve klimatike. Po, kupton të motit. Ishte frikë se mos bide shi, edhe u bën në teatr krejt bukur, një aktivitet tashmë me traditë. Qytetin tonë që realizohet për i pestë, por viti i tretë që realizohet me këngëtar të rinj. Një aktivitet shumë i bukur. Kishte veçantë. Po, ka patur goxha talente të reja, të cilët performonin në muzikën popullore, por në fakt çfarë isi e pati kjo e zhvillimit të teatr brenda? A ishte më mirë në shtëpinë muze apo në teatr? Po, mendoj më bukur edhe është absolutisht e shtëpia muze. Ja, shtëpia muze, domethënë te Osokuks, sepse është më tradicionale, a kupton, është diçka më tradicionale. Po, në teatr nuk u ndjet rehat, nuk ishte një. Ja, absolutisht që ndjehem rehat, por kur nuk ishte salla pak e madhe. Jo, krejt bukur, salla ishte mushën plot. Jo, ishte vetë prezant, absolutisht, a kupton, por domethënë është diçka më e bukur, a kupton. Shkrep një foto më të bukur në shtatë të. E vërtetë, sepse fotografitë kanë qenë pak më të limituar, por në fakt kanë përshtytur shumë parë, është bërë në një periudhë më pranverore apo gabohem unë? Jo, ja, është bërë gjithmonë me 29 në shtator si ta kanë. Pse kjo datë? Po sepse është dita e trashëgimisë shpirtërore, domethënë kulturore, që një në shtat që janë në Shqipëni, është edhe ahengu shkodran. Kjo është diçka vërtet e bukur në fakt. Ja. Mirë, në këta, okay, se nëse Mario nuk e ndal dikush, nuk do ndalet kur deri në orën 5:30. Jo, unë dua të pyes në këta 5 herë që është zhvilluar ahengu, ti në sa prej tyre ke marrë pjesë? Në 4. Okay, atëherë je një veteran në ahengun shkodran. Deri në ato të rit, vetëm 2 vetë ishin, do të thonë që më kishin marrë këtë shumë pjesë. Ishim unë edhe shoku jemi Ilse Ademi, do të thonë që kena marrë më shumë pjesë. Po, ti nuk ishe pjesë edicionit të parë të ahengut? Jo, unë me ansamblin këtu Pjetër Gaci jam fut me një herë mas këti aktiviteti që realizu, do të thonë, unë jam fut me një herë mrapa. Do të thonë punë dy javë. A ka emocione në përfshirjen tënde të parë? Pa dihet. Po, dihet. Ishte përveç këtij fakti, ishte hera parë që unë noshta dalsha në një skenë në një, si thonë, para një publiku të gjanë për me performu këngë popullore. A patë emocione apo diçka të ndërprerjes së zërit apo diçka? Absolut. Jo, ndërprerje zonit, jo, domethënë, por ishte emocion, ishte emocion. Sa vështirë është për një djalosh të rit këndoj një këngë popullore që ka shumë pesh? Siç janë këngët popullore shkodrane. Në fakt ka pesh, do të them për më, manieri pesh për me kënu një këngë popullore, sepse dan ata kushtet e veta, do të them, dan vokalin, dan ata lulet, fjeriturën si i thojnë, a kupton, edhe duhet me ditë edhe si i thojnë tekstin e saktë, ja, si kena një edhe një për ditë shpesh këto tekstet e çuditshme, që më duket ka herë s'kan çme bash kryen. Çuditshëm për shembull, në. A mund të bëhet popullore kjo këngë? Si ja, mund të bëhet? Ja, kjo s'mund bëhet kur gjatë çat ket lidhje me muzikën. Po si mund të ishte popullore ky variant në.
Aman, aman. Aman, jo, tani, aman, aman, kemi parë disa herë në kohë. Ja, se di. Në si mund të dojë popullore ti nojna, në mëna? Në mëna, në mëna? Ja, ti po e demonstronë mos mirë, tani. Edhe me kërcim, ma dje. Po, Klinsmann, më thuaj pak, si ishin fillimet e tua? Si a ka nisur Klinsmanni në rrugës së artit? Po, unë në fakt kam nisë muzikën që ishë dikut e 6 vjeqë për në kemë kenë. Kam pa, fillu, edhe në klasë parë, dhe më të? Ja, në klasë parë kam kënë, klasë parë. Pra i ke patë dy gëzime dhe një ditë, pak ashtu. Pa. Jo, në një vit, mund them. Sepse unë jam fuzë i zonë një janarë, dhe që jam, kam fillu kursi me Përsër Zefqobën. Ndërko që shkolla nisë në shtator, pa. Kam marrë kontaktet e pare me Përsër Zefqobën, aty kam fillu studimin e... Të leruar i në Profesor Zefqobën. Pa, pa, që e përshënë, sepse jam rritë, i zonë artistikisht me të. Edhe, kam marrë kontaktet e para me të, kam fillu kursin që zhvillan e loja noteve muzikore, edhe njështu avash-avash kam fillu, kam studiu muzikë. Kërë ishte më të një loja zgjene imponuar nga prinderit kam përshtypen? Ja, ja, nuk është se, pa unë e thjesht kishat, më paten shiku që unë kam vesh muzikore e kështu, edhe e pëlqesha muzikë, nuk ka diqa që hatë pa bajnë prova më banë kërë djali jonë. A të duke një të rrë një vështirë? Apo, duke qënë se je një fëmi, 6 vjeqë, ke gjithmonë atë kureshtin edhe nëse do t'i futesh e muzikës pak më vonë, do t'a kishe pak më vështirë. Por ne, shive, kur isha atyre 6 vjeqën, nuk ashtë se kam mendu ka të shumë, aluten. Edhe, por vitet e para, 4 vjeqë që kam realizu me Profesor Zefin, kursin, kam shku më jenë së zakonisht shumë me qefë. Jo, shumë me qefë. Ja. Ja, se t'kisha kënë keqë, dera ishte e hapën për më largu. Si ishte Profesor Zefi gjatë momenteve të leksioneve? Shumë i mirë. Ishte për një vetë. Ja. Ja, për vetë profesor, jo për muzikën, po... Po më bërë që moshet e ki pas ti. Në gjindazë, po ishte për njëse. Ja, okej, në moshë, sepse, akutën, s'ki ishte që moshet jalë keqë me ne. I rejtë me kënë, s'ki ishte si me kënë me ne, sepse ishim dvegjën ne. Akutën, edhe... Ishim fëmijë edhe e shikoshim të anë e element burit me të thinja. Po ju, ja dini të rëndësim Profesor Zefit në atë kohë që është vjeqë, nuk besoj. Ja, ja, si ja di ishim, me më vojnë me kalimin e viteve kena... E keni kuptuar e kena mësu se kush ishë Profesor Zefit. Dhe në fakt, qëfar bënit ju? Bashëm studim notash, dhe më thonë, për të në fillu me solfesh, ishte histori muziket, gjithashtu ishte edhe pjesa e kantos, që në mësot e edhe me kënu, mujnë të nu. Noela si a bënit shumë i hide në atë kurs, kam përshtypjen. Noela, nuk e di. Noela, fol tani, është momenti për t'i thotë disa gjërë, apo jo Noela? Ne, për këtët kemi fjerë këto. Ishe, ke kënë edhe ti? Osh. Jo, bëjmë shaka, sigurisht. Dojda s'ka vesh për muzikë fare, këshu që asë të ke shanse t'i hy fushës e muzikës. Mirë, po ti... Dëshirë të tregojt për deset, tani Noela. Po ti pëse po e thua me kaq negativitet, unë se kuptoj. Mirë, unë s'kam... Dëshirë të kemi kërkuar të këndosh dhe s'ke kënduar e... Unë s'kam vesh asë zë, po ti pëse po e thua kaq... Ama, po të provosh të këndosh, dëshirë. Fare, kurën e kurës, kurën e kurës. Unë në ta apo të rrymat të ndryshme, ti pse zgjodhe popullore? Ja, zvet nuk e di pse e kam zgjodhe popullorin. A më dënë, është diqa krejt naturale, si kur ata të rrit tjerë që zgjodhe në muziken tjetër, unë kam zgjodhe popullorin, nuk e di, është vet. Po që farë të rrëfë që këtu? Po nuk ka se... Ti të gjodhe shumë muzikë popullore, apo që farë? Pa, unë vetëm, gjithë mund vetëm popullore kam një të më thonë. Do më thënë, në playlistën e cilularit tëndë ka vetëm këngë popullore. Pa, absolutisht shqipa, vetëm popullore. Qëfar dhe i këngë, është nga cia treva? Shkodrane ma shumë. Por ja, mund për qënë për shemë... Më e pëlqyra e jote, do më thënë. Ka shumë, ja. Një, më që ty pëlqenë më shumë. Për të mos ingelur hatri. Pa, një të patën edhe të ne e këndoj. Për shemë, po ta marrë këngin me sasë, më pëlqenë shumë. Më pëlqenë shumë, do më Oh, po ta marrë kongen me soze, ka bahitin e me ma fal, je e vogël me shumë naze, me goj fletë si papagal. Po kështë një vërë edhe fazane, edhe e vogël, tani. Pa prave i gote dyja bosh. Si spigohet? Shumë pa kuptueshme, paska qënë. E, kongë këpullore kua disot. Po kështu më pëlqen mu dhe më tha, edhe e kam pënu të hengu shudranë në fakt vjetë. Edhe po ta sukses. A pati sukses? Shumë kam pas, vjetë sukses.
Zakonisht ti arrin ti perceptosh shijet e publikut, çfarë dëshiron të dëgjojë më tepër publiku? Arrin ti kuptosh? Shijet nuk diskutohen për mendimin tim. Ma vonë se sa dojnë ata, ash edhe si të qëllojnë, kur ka herë njëri e se i dojnë ash në hanë të mirë, da me në inosha i muzikë, ma allegro, ma këta, ma të që hecë, por se kur ash i pjesi ma në hanë keqë, da me në inosha i muzikë, ma qetë, ma relaxu, se a këta, njëri ash i fije i qëdiqë, si do mas shkodrantë. Shkodran, mirë, pak i vështirë. Se si është ka për tonë. Shkodran, ne do të pyesim pas hapësirës muzikore dhe besoj, Klismani ka vërtet shumë për të folur në lidhje me shijet muzikore të publiku Shkodran. Ne rikthehemi pas pak. Ne më rikthyer sërish edhe edhe kemi shumë gjëra për të folur. Në fakt, folëm për ahengun Shkodran, pak a shumë me gjithë të muzika popullore, ka edhe edhe festivalet të tjera që i kushtohen për ta rigeneruar e për ta gjallëruar sa më shumë. Ti ke marrë pjesë edhe tek Lulebor. Po, vjetë ka marrë pjesë të festivali Lulebor që... Si ishte kjo eksperiencë për ty? Unë ishte hera parë që marrësha pjesë në skenën e teatrit Mingjeni me Anis Mara si solist, edhe unë ka marrë pjesë si kantautor. Kjo ishte e veçantë, do të thënë. Po, ishte i vetmi kantautor. A ishte festival. A ishte një guximi i tepruar të vije edhe për herë të parë edhe, edhe si kantautor. Me pak fjalë Alban Skënderaj i versionit popullor. Nuk po e di se si, por për mu nuk e di se kisha menu që po aqej kongre e pa pranohem, a thu pa bëj një gjatë guximi, pra kështu nuk kisha menu këtë gjatë, por konga mu pranu. Atë ditë kam kenë i gzum, jesë zakonisht shumë. Ma vonë... Ti për ikur tavallin me dorë. Po, atë dita, ashtu me nova, në fakt. Ma vonë, erë dita që me shku me bë prova, që ova orkestracionin, sepse bëna dhe orkestracionin vetë, për orkestrën e malë. Të mësani, ke kryer të gjitha ti vetë? Po, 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 kongin e kam. Prej fillim deri në fund. Edhe, e kënova, po, atë dhe sukses. Edhe si titulloj i kënga? Si të tumbojnë të lumë të nështë. Qëfar ka, për ka shumë teksti? Mund nga këndosh diçka? Për ta njohur pak për miqtë emisionit Login. E a kong duhet më kap të retit dhe të ma. Tu ishe ti te kafja malet, pash me shoqe tu i kalu. Nuk e di qa zemrët po atë e një shikim s'ma hole mu. Baj sheshej nër shoqe tuja, bibet synit kam shiku. Zemrës te me një fjarë thuja, se për ty ashtu përvlu. Ma e mira në shoqe tjera, me shikim zemër m'ki hy. Kur vjen ti vjen vetë pran vera, nuk duke në ma forë se ty. Ishtë të thonë strofë. Fantastike. Vajza, ato përgjish pozitivisht? Në fakt vajza nuk u përgjish pozitivisht. Ishte një tekst i shkruar për një histori reale? Ja, ishte, jo, është vërtet kjo histori, dhe me thonë. Ashtë diqa... A, është vërtet, vërtet ja ke kushtuar dikujt? Po. Pa pa, është kanë që ja kam kushtu dikujt për. Sa bukur, se në pëlqenjë të thashe se me kështu. Në fakt e kja histori që e shkollës mesme. A ku dënë edhe... Të histori të shkollës mesme janë në sërë shumë të bukur. Vajza, e di që është... Pa pa, e di, e di. A, e di, okej, mirë. Edhe se i dojnë këtu, fillojnë i fje me pas, kam... Se i dojnë fillojnë... Sa penjë të mbeti si histori? Si sa? Sa penjë të mbeti si histori? Ja, nuk ka se më gamet, për deri sa unë e kam realizu, i kam shfryje jo, të emocionet e mija. Jo, për deri sa ti ke për një tënë të kam bedur pak peng, tani i pranoje. Ja, ja, nuk ma marrë mani, nuk, sepse në që se do e kisha peng, nuk do kisha realizu. Zë të pranoj, jo, zë të pranoj. Base, konga e ka këthyrë më ndjen vajzës edhe. Ja, ja, ja. Ka ndodhur këshu vërtet si që po thot në edhe? Ja, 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 nuk ka shë vërtet, dhe thonë, sepse... Do t'jitë fejuar, jo, vajzë, me siguri. Ja, halojmë këtë më abit në këzoj vajzë, se ka për që. Okej, vajza besoj duhet jetë shumë e lumtur që është realizuar një këngë që do këndohet shumë vite të tjera. Shpresoj, inshallah. Ne, është vërtet. Un po jero, un do e këndoj. Si ta pritën publiku këtë këngë? Jo, vërtet një këngë e bukur që pse jo, do të këndohet edhe nga shumë këngëtarë të tjerë, edhe shumë breza më tutje. Vërtet komplimente. Inshallah, jo lum goja, por si e pritën publiku? Në fakt atë natë e prit jetë sigurisht shumë mirë. Madje unë kam thënë në për lokale këtu kur kam kanë live në për shkollë kam thënë. Ishte natës së parë të Lulet. Po, në finale. Edhe natës finale kam kënë. A unë djeve pak i privilegjuar në një eveniment që rikthej 30 vite në Shkodër, kishtë ndërprerje? Absolutisht, shumë i privilegjuar, në thonë. Shumë, sepse ishin muzikantat
tek shkruesat, orkestruesat, këngëtarët më të mirë të qytetit tonë që i ka zerë. Tu përmend profesor Zevçoba, maestro Shpëtim Saraqi, Edmond Zhulali, pa vështë se nuk ka Shkodranë, ka galu rini në Shkodër, a thonë, a ku të në ka rritë qëtatin Shkodër. E shumë profesor Ilir Soga, profesor Bardhul Hysa, a ku të në ishin, si thonë, musikantat mali, tartë që ka zerë qyteti jo në Shkodërës. Por në fakt, Klinsmann, duhet thënë që në këtë eveniment të luleborës, ti vetë, a besoje tek juria ose sa besim kishe tek përzgjedhja e këngëve më të mira në natën finale, sepse ka qenë me 3-0 në Mosgaboj. Po. Unë në fakt nuk e kisha hiç mendën te juria. Jo për gjë, sepse unë isha vetë i fituar në vetvete, përderisa unë përzgjedhjem tëm. Po, përderisa, sepse tu e imagjinu që unë isha një nër 20 kompozitorët më të mirë që kishte që kisha lënë unë në temën, kisha lënë disa kompozitor tjerë. Është jashtë. Po, është thjesht si thonë, po ja për moshën që kena, ne kena vite boll përpara. Unë isha i fituar vetvete që kisha marr pjesë, po. A është kjo kanë krijimi i parë? Po, po, i parë, domethënë. Ti shkruan tekste vazhdimisht? Pa kur ka pushim në... Që kur ka njësur këj dhoj frëzimi u ti? Pa ja, kja, shive, kja shumë rrall mund që kërru një tekst, sa kupten? E unë kam ledi që atje që s'kam dorim, në fakt. E jam i fije i pa dërushim, e por rrall shkuj. Rrall, por ku e merë frëmzimin? Gjithë mund... Kur shtë frëmzojnë? A, përveç femnave, përveç vajzave, kërkush tjetë. Pra vetëm dëshuris i shkruan. Mene imi e, ma shi muzika është vetëm për njatë, dhe me thonë, vetëm i kushtohet vajzave. Dëshuria ndaj femrës. Po, unë ashtu të paktën. Po dëshuria ndaj natyrës jo, nuk bëhet. Po, po, edhe sepse simbolizon vetën vajzën, prap. Lule simbolizon një vajzë, po mendoj. Pra, në një farë mënyrë personifikon. Sepse unë bëmë shikuar ashtu, mund të kënaj një lules, që më duhet lule. Por simbolizon, a kupton? Simbolizon një vajzë. Si vajzë brashti me lule pa personifikuar. Bisman, ti the që ke shumë vite përpara, mirë po, a e keti në këtë moshë je që je ende herët në karrierën tënde muzikore, a e ke një këngëtar idhull? Idhull. Që ti e ndjek, apo që e merë si model, apo që në base në të ardhmen do doje të ishe si ai, nuk e di. Pa, si çdo këngëtar. Për shembull, unë kam këngëtar shumë preferuar Alban Skënderaj. Pa, shumë bukur. Unë për shembull kam Linda Morinën. Kurse jo zgjoj Linda, jo po thoni po. Jo, ja, nuk është s'na pëlqen, nuk sa gjë. Përshëndesim Lindën, urojmë takimin ndonjë ditë edhe të ftuar. Maria ka bërë ftesën, tani e pranon apo se pranon Linda? Ngelet për të parë. Mund të jetë me koncerte jo. Ngelet për të parë se sa bindës je ti Mario. Do e pranoj. Por si çdo këngëtar popullor, edhe un kam, si thon, un më shumë si thon kam mjeshtrën e madh Buja Shamili, sepse një ditë kam qef, pse jo? Kush nuk e ka? Bëhe, absolutisht shipa. Mjeshtri më lash, si thon, Maja. Ka qenë gjithmonë një frymëzim për ty? Bujar Çamini apo ka ndryshuar me kohën frymëzimi? Ja, gjithmonë, dhe me thonë, sepse ishte këngëtari i vetëm që ne pothuaj se kishim gjithmonë në për rastet familjare, kishim në për kasetat, në disë, që a kuptan, absolutisht. Dhe ti njerë që ishëm i dhonë pas muzikës popullore, absolutisht. Për njët, a ke menduar ta realizosh ndo një bashkëpunim me zotin Bujar Çamili? Absolutisht, shive. Qefi, ja ka çdo kujt. Sepse jeni të dy në të njëjtin qytet, në të njëjtin zhanër, domethënë është shumë e afërt edhe e prekshme ideja e një bashkëpunimi. Shefi ja ka gjithkujt. Por apo bën gjithmonë ja. Çfarë ka përshëndet Mateo Sfroku më shumë se ti? Se u realizua bashkëpunimi, kënga e mrekullueshme, rrafta. Kënga është ishte kënga shumë e bukur, a kupton? Absolutisht. Kot nuk ishte hit i vers. Ishte në fakt. E për njët. Por do të ngelet ende një hit. Po, po, absolutisht, absolutisht. Absolutisht. Edhe do mbesim ta thon hit për gjithmonë mendimi im. Por gjithkusht e ka çefin me baj bashkëpunim me mjeshtrin e madh Bujar Çamili. Por nuk e di se sa realizohet. Do propozonte të bënte një bashkëpunim jashtë rrymës popullore, do dilte pak ai nga rryma tradicionale që ne jemi mësuar ta shikojmë apo ta dëgjojmë. Ti vetë do të pranoje të guxoje duke dalë në një rrymë tjetër? Me baj bashkëpunim me Bujar Çamilin po në një rrymë tjetër, jo popullore. Po në varet, gjithmonë mërë në atyre kornizave, si thojnë. Në mësën ti qëndronë besnik, muzikës... Por, po, ja, mundë, por
Pra, është një gornizë, më thonë, që i përmani fije. Ja, për nëse dikë Lismania, i këndon këngët e rrimat e tjera për shumë, ndo një këngë nga Albans Këndera ose nga dikush tjetër? Ja, ja, ja. Nuk, fare? Ja, fare? Ja. Fare po fare? Unë mund t'i ni. Unë ni, për shumë, unë jam tip që ni shumë muzikë, Albans Këndera, kështu t'letë, dhe thonë, tipi Albans Këndera, këngë italiane. Kantori jemi preferum italiana është preferum. Si do t'inguan të, për shumë, një këngë Albans Skënderaj në versionin popullor? Po, vërtet. E që di që me do ishte, për nuk e di. A e provojmë pak? A e provojmë. Ti dhe më thënë, se jo ne, po ti. Ja, nuk e provojmë, e për gjopë. Se bëj një eksperiment vogër. Nuk di as i këngë ti për një atë. Nuk di as një tekst të Albans Skënderaj, turp, turp e faqet zezë. Ja, nuk, shive, nuk mund... Nuk mund të them që nuk di kret, po aqullan, pa nuk i hi aty ne. Një këngë që është në... Një këngë moderne, absolutisht jo. Por një këngë moderne që ti e di edhe a mund të na e kthesh në versionin popullor. Të provojmë një eksperiment vogël. Se ne prirem që këngëtarët ti vëm pak në ciklet e pak në vështirësi, po sa pak, jo shumë. Zbesoj se po të kërkojmë shumë. Ja, nuk është puna, po... Di se që me knua, që me bëa, si mund të realizohet. Ne t'japim një kohë, po, japim kohë që t'mendohet, kalom një hapsirë muzikore, që s'do t'jetë popullore, këtë e keni kuptuar, por gjithsesi, kalom një hapsirë muzikore, Klismani mendohet, dhe pastaj, pasi t'kemi në studio, do t'kemi një këngë moderne në versionin popullor. Një videoklip pikant, me gjitha të mirë, është momenti që ne të luajmë, ja. Këngën nuk dojt detyrojmë të këndoj, nuk ka problem. Gjithsesi, është momenti që ne t'luajmë. Edhe, Klismani, kemë përgatitur një lojë, loja alfabetit. Për çdo gërm të alfabetit, ti do të kesh nga një pyetje, që sigurisht nis me gërmën e sa ta ti takoj. E di alfabetin? Pa, pa. Këno ta thuash pak? Qa, që anë të pyti? Më duke të pyti. Qa, që dhe i, e fe gëgjë hejë, ke lëllë më në njo, për që rësërshë të thë, u vetë zë gjëjë të gjë. Ok, e ka kam kënë zonë si mirë, jë për që. E të njërë njësë unë, artisti juaj më pak i preferuar, e kuptuam që Bojar Qamili është artisti juaj i preferuar, tani duam një më pak të preferuar. Duam e mërë konkretë. Stresi, Noize & Company. Pse nuk të pëlqejnë këta? Po sepse nga që si janë të fushës popullore, po? Ja, ja, pa. A nuk duhet t'i tolerojmë se cilin me krim të rinë e ti? Ja, ja, men, mu, a, ti bëhën e pyjtë në avon, kush është mua pak i preferumi. Absolutisht, po. I ta ishin emrat. Dhe ne do të bëjmë, edhe nën pyjtje, Klisman tani. Ne tham, 36 janë në teori, po, sa do dalë në rrugës. Si janë bu në alumeve që kanë të gzimin e ty. Mirë, në fakt, Klisman, jemi të emrë për birën, apo për verën? Kushtë të shihën më tepër në përdarë këtë organizmë? Bërë të ushimi. Zakonisht, çfarë preferon më tepër ti vetë? Vend bërë. Je tek vera, pra, më tepër. Po, tek vera. Klisman, cilën nga njështër e thua më shpesh? Që isha fjet në ushta. Të zgjojnë shpesh njërët nga gjithë? Po, dhe i them... Jo, për shumë, kur kam dollë për aditeve, shëf në telefono që... Së mundë me ashtu, e jafi, ja jafi, ku pa akutën e lo me roz, i lejtëm kam kem fjetë, se kam lejtë. Mirë, kjo nuk është dhe aqë këni ishte, gjithës. Pa mi u, a e përdiqëmja, ishte e përdiqëmja. Që menduria më e madhe që kim bërë, dhe më tani, cia ka qënë? Që menduria, që i kam pas patit i heri për sërishin drejtori, edhe më doli që i kisha patit gretë këtë. Po pëse shpar doli? Dhe si unë djeve? Sepse me nova, kishim marrë, ishim, kam gjem duket plus 5, 6, si se që, ma shumë. Por kisha bërë një përshkrim, aqë të bukur, për Shkodrën, sa profesoresha nuk ju besote, thote, s'ka mundësi me e bëti. Edhe më për të thonë, ja ke kopiu, edhe sa bukur ma thëmë, tha që e ke kopiu, sepse ja kam ledzun sa edhe njanë që e kishtë një klas tjetër. Unë i shkreti, po, akutan, i po, të keqë, Meta, që me i thonë, mëllo unë e kisha bërë kretë vetë, edhe më tha ke i katërsh, po një që më bëngë, por edhe shikova që i ma vunin vetëm mu më duket katërshit. Katërshin, kur aty në shokve tjerë, ja kishte vu, para kishte vu me data tjera. Onë një gjdo që a ishe nërvazi, për shkova pa ditë në drejtori. Pse kuptove që ishte pa ditje kotë? Pa, sepse ku erë drejtori ishe, që shku me në klasë ma vunë, akuten, se ishe jëmë, ja kam vu, para ja kam vu me data tjera këtyne.
Sa shoh, pastaj Lenemoç çamun. Po nuk e apelove atë katësh, domethënë ti vërtet e kishe krijuar vet. Po çmë i thon? Un ka apo. A dëshiron ta demaskosh këtu live në login ti apo shënojmë profesorin? Ja, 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 ja. Duhet t'ia thuash. Ashtu po thon dhe operatori jo, Kristian. Ja, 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 ja Kristian. Ja Kristian. O emri po thot. Ta ja nuk demaskon kat shumë, jo. Mirë. Klisman, dashuria juaj e parë. A ka qenë ajo e gjimnazit për cilën ke bërë këngë apo më herët? Ja, një ajo këngë. E cila ka ndikuar edhe në bërjen e këngës. Dhurata më sikletshme që ke bërë? Ose edhe që ke marrë se s'ka rëndësi? Se majnë me të thonë drejtën. A ka pasur ndonjë dhuratë që ke qenë shumë siklet për ta bërë? Je menduar te për shumë? Nuk është e thjesht gjithmonë që të bësh dhurata. Ndonjëherë, duke qenë se duan të bëjmë dhuratën më të bukur të mundshme, përfundon duke bërë dhe katastrofa. Ndoshtoj. Noshta mund ta quaj lulen, për se lulen të sikletshme? Po, sepse aty për çfarë syje? Ishte e sikletshme, sepse po më kujtohet për fest mësuesit. Tani kishin bë dhurata, kupton, ne gjë për shembull parfum ose diçka vetëm mund të kishë bë vetëm lule. Po ishin edhe i fjetë shtrajt apo ashtu mendova on thash, oh thash vetëm mund thash kanë për lule këto kur tani pasan për ushi dhurata të tjera. Mirë, kjo mund të quhet një dhuratë më e veçantë për ditën në cilën u bë. E vështirë të mbash sekrete Klisman? Ja. Ja, mendimi im ja. Ti mban sekrete zakonisht? Po di. Po vetë, për vete, a mban sekrete për vetë se i beson sekrete të tjerëve? Ti vetë, a rezervosh, ti thuash shokëve të tu, disa gjëra që i konsiderash shumë të shtrenjta për ty? Pa duhet, se jeta, ishtu është e krijuar. Nuk ruen asgjë për vete? Jo, pa them pra i ruaj vetë. I ruaj sekretet janë gjona më ruaj. Do më thënë, ti nuk i beson sekretet e tua njerëzve të tjerë? Po, disa personeve të veçantë. Po, disa... Për shembull, sa miq të ngushtë ke që ju beson sekrete? Nuk është se i kam ashtu në mru, pa 2-3 vetë mund t'jenë shokë më të ngushtë. E goptoj, flirtet më të çuditshme që ke patur? Ose që ke? A flirton? Po, po. Ku flirton më tepër? Në qate apo në realitet? Ja, më atë jepë në realitet me mërmanja, sepse unë kam... Si është mënyra jote të flirtuarit? Se unë kam, dhe me thonë, diqa se kam shumë shoqni, kam shumë muhabet me tjera, kupton? Shumë mërmanja që i mund tjetë. Me vërse. Shikime, me gjeste, pa fjallë? Ja, absolutisht edhe. Me shikime, me gjeste edhe me fjallë. Pra me tërë komponente dhe vetë të flirtet. Grushte apo fjallë? Ja, fjallë gjesë mojnë. Okej, mirë, gjëndësh në vështirësi, cilin person thërret të pari për të ndihmuar? Se, një dorë ndihmë e dorë, o bitani. Ne i shak ma marmane. Nuk a se jam gjithë shpesh në për vështirësina. Po në ato pak raste? Pa, shok. Një shok mund të vi në ndihmë, okej. Harakat apo i regullt? I regullt. Nëse bëhet rëmuj ty të bezdis kjo gjë? E kam i fje me bezdisja, kurën, pra jam në tip që jam i fje i regu dhe më bëllqenë, si i thojnë. Kush është më seksi? Inteligenca apo një trup më i bugur? Trup më i bugur. Është më seksi. Pa. Jeni i mërzitur dhe ku strukeni për të qetësuar? Në vetë vete. Nuk është se ke ndonjë person të veçantë që mund të... Të rish me të në momente që ti e vërtet i mërzitur. Unë jam tip që i të më thone mërzitem rralë, po edhe kur mërzitem shkenj shpi, futem dhomë, fizarmoni. Pi në dy teker aki. Ja, ja, kështë, dhe me alkoholin zero. Kur ke kënduar veçanërish për dikë? Ku flasim për serenata. Po, ja ke kushtuar atë 2-3 minutë shkohë. Pa të thash, në datër mi gjeni. Jo, flasim për serenata, për bësh serenat. Ndarë, nga to serenatat e famshme, tipike, pa, ja, ka i kohë atyne. Në brezi unë, jo. Në live, ka ndodhur ndonjëherë që ti të këndosh posaçërisht, për njërën nga vajzat që ka ardhur për të dëgjuar. Pa, dhe mund këtë nëllë, pa. Edhe mund këtë nëllë. Në kuadrin e flirtit, jo? Nëllë. A ka funksionuar?
Një dy momente po i herë. Nëse më artista thonë që funksionon më mirë. Kështu që ka funksionuar. Libri i preferuar dhe sa orë lexoni në javë? Pyetje e vështirë. Me të orë, marrë me thonë se sa lexon. Kështu për libra e herë, shumë pak. Mas me thonë as pak një. As pak, nuk është shumë, po themi, pjesë e pasionit të. Ja, unë lexoj, por lexoj më shumë këtu. A këtë është internetit, është korë, koha internetit, futesh. Një lexim virtuale. Por, kush është miku jot i ngushtë? Nëse ne kuptuam që ke 2-3 miq të ngushtë, ne duam një emër, mik të ngushtë, mund të thuash libri, po se pranojmë sepse e kuptuam që me librin s'ke raportet të mira. Ose celular. Ose telefon, po. Miku jem më i ngushtë. Që me thonë, miku jem më i ngushtë. Një emër, a e veçon apo jo? Nuk... Ja, nuk mund të veçoj në ushtë një emër, cok. Se do i bëje promocion pa, të tepër. Ja për gjë, po më me hatri i shokëve të tjerë më vonë ushtë. Për një ngjyra që të personifikon. Cila është? Bluja. Pse bluja? Pse? Po se më njështë të më pëlqen. Qëfar ka ngjyra blu që të duket se ti mund të identifikohesh me ngjyrën blu? Në është nga që në veshin e përdiqme, në është e përdori ma shpesh. Domino në bluja. Kush është objekti jotë facielës? A ke një objekt? Edhe kush është? Cili është? Facielës, se di që është, po. A ke ti ndo një dhoj rituali që bën për para se të dalësht në skenë? As ku gjo. Thjesht nëse, thjesht një lutje shpejt. Kjo mund të konsiderojmë. Pa, vetëm po. Njarë. Piercing apo tatu? Tatu. Ku edhe qëfar? Si të kanë merë. Dhe? Po, qelsin e solit. Edhe qelsin e bosit. Në qëfar mënyre e përzgjodhe pikërisht në këto dy gishtë? Jo, në faktë... Ishte një loj sugjerimi, apo? Pa, sepse të kjo gishtë i këto i tregusi, gishtë i tregusi, nuk... Si kur s'ki ishte kuptim, te gishti i malë jo që ja, i vogli... Ishte qëndronë të... Aki to me duktet, ishte vëllë më i përstachim. Lisman, duket njohur natyren të ndë, je natyre gërgja e qeshur. Por, kur ka qënë hera që ti ke qeshur vërtet deri në meke, po themi? Hera më e fundit. Hera më e fundit ishte... Para 30 minuta është. Ja. Ishte nëse para 10 ditë që kam kënë një ultim... Po t'i thuaj në login se të do nga bëjë qefin, ja? Ja, pa, së di me rajten. Ishim në Austri, në Graz. Edhe e mojë mësë si kam qesh me t'mallë, ishim në ultim. Qëfar dodhjet, ja? Pa, ishte diqa e shpeta, kupten me presëresh Marjana Leken, presëreshën e kantës, edhe solisën e tatër sopërën e baletit. Pa ishte një mohabet edhe një batut, atë që bukur, sa po të them, kina qesh, edhe gjithë rrugën qena kësuj, vetëm në mërë të gazën, sa erë që shikoshim një tjetërin sy, në ujtot e batuta. Klisma, nëse bëj një retrospektiv në dy vitet e jetës tënde, qëfar mund të thuash, mund t'ja thuash vetes që ke arritur? Në është të thjeshtë që kam arrit me dalë solist është ma, që kam këtarë. Halas së janë arritjet më të maja. Nuk e bërë ndo një gjë për cilën t'je krenar. Mirë, kënga është diçka vërtet që ti mund t'je është krenar. Ndo një videoklip në basë, ndo një... Pa, ndo videoklipi. Ti ka realizua një videoklip, dhe më thënë. Pa. Kjo mund të konsiderohet. Pa, e kam realizu në fillim qeshorit. A ishte e vështirë për të realizuar një videoklip? Për me realizu një videoklip, puna fillon që në studion. Ku këtu së mund të ri pa për men, edhe pa për shnet, art recording art studio të profesor Artion Çamilit, studia me ma kualitet në gjithë zonën e Veriut. Sa po ja futën një publicitet në publicitet. Pa, por mirë. Po ja, duhet që i thonë, duhet me bëj fjeme për men, sepse më ka një mu shumë, sepse ka realizu një orkestrim të regullu shumë. E sa vështirë ishte për të realizuar një videoklip? Ta, është fillon qysh në studio. Po, me një studio në një realizohet mirë, okej. Pa, ma vonë duhet me ndatë vendin ku dhe me realizu videoklipi, ku dhe në vendet e kështi. Ku është realizuar? Këtu në për qytetin e Shkodër, do me thonë, është hotel Tradita.
pa përmendur emra se na vëre horza pa emra. A largon fare nga studio? E këfusit? Edhe në për këtu, në për qytete, ato anë anë i ko. Po mirë, pëse zhjole këto bëndë? Nuk janë pak si të konsumore? Jo, si tradicionale. Nuk janë konsumore, për shemë, ai hoteli që i përmenda, nuk është okay. Një konsumore. Mirë, dhe, a ishte e vështirë për të për të përcjell me videoklip, dhe më thënë se mirë, të interpretosh për para një publiku, ne e kuptojmë që këngëtari e merë aty atë feedbackun, po duke realizuar një videoklip? Ja, është ma letë, është ma letë, sepse e dinë si, edhe në që se një dubel e ban keq, e dinë se mund është me e ba dhe i herë tjera, kuptojnë, është ma letë, e dinë se ke vetëm një kamera për para, ke vetëm një sy, e s'ke ma shumë. Ti në smajnë, ti e më te për pro ditëve me diell apo ditëve me rebesh? Ja unë... Të që vendi për të votuar të di, pro, kundër apo abstini? Ja unë, pa ma mërmene që ta njënë për ditën me diell. Ja unë jam për rebesh në fakt. Në duke të dhe si njëri, si natyrë. Ke fjat. Sporti që ti Klisman nuk e kupton do të pse luhet? Sporti që nuk e kupte pse luhet, që mund tjetë i sport për tësh. Nuk e di, pa. Ti e ndjek sporti në përgjithësi? Shumë. Ti njër sporti jo të i zemës? Futbolli. Futbolli. Shkon shpesh në stadion për të parë vlerë? Shumë shpesh, në fakt. Pa e nuk kuptuan sportin që ti nuk e kupton pse luhet? Ma mërmanja kickboxi, jo për gjopë, kam edhe unë, edhe kam edhe vlonë që i merë me kështë parë që i vjenë. Simpatik në fakt kickboxi, në fakt që pse luhet është më vetë më raj, me Hunger Grues ta shelë më këtë, këtë muaj këtë. Të duket një sport i pa kuptim të, dhe pse në fakt është shumë i kuptim dhe i bugur. Mirë, kjo ishte sa për ta kundërshtuar, Klin Smali. A je një shofer i mirë, apo përbën një rrezik në rrugë? Një thjesht një shofer i mirë në biçikletë. Okej, okay, mirë, edhe kjo pranohet në Shkodër. Pa, pa. Tre gota verë dhe ti Klisman bëhesh i lumtur apo i trishtuar? Ja, i lumtur. Pra, ja, kam me, pa, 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 pa. Ti, po themi pijen. Pijen, pa. Mirë, kush ka qenë thashë themi më i çuditshëm që ke dëgjuar për veten tënde? Në ato raste që ke patur mundësi të dëgjosh. Ma është që di që me thanë më kërë. Sa shumë... Klin Smali nuk është shqiptar, është gjerman. Pa, Klin. A ka qënë këj një thashe të? Ja, ja, pa. Zima që me thonë... Sa shë në një fartë, në fakt. Sëpse... Nuk është si kushton dhe shumë rëndësi duhet të thënë, a? Ja, ja, ja. Në njëri, por... Që di, në i që di që më fartë, se di, pa. Vetëm vajtje, ku do doje të shkoje? Pa u këthyër. Në Gjermani. Asë kërë kënë tjede. Është... Pa, pa, destinacioni jemi preferu. Pa, pa, pa. Mirë, në fakt, se i përket ushqimeve, të gjithë ne kemi preferenca për ushqimet që duam apo nuk duam. Kush janë preferencat e tua për ushqimet që nuk do? Preferencat që, për ushqimet që nuk du? Qëfar shpetje kam bërë? Preferencat për ushqimet që nuk do. Pra, ke dy gjëra në një, ke dy oferta aty. Por, ma mërë me... Unë ndë nuk, në heqë dhe tha nuk e pi qumëshin. Këtë e kam. Nuk e konsumon fa? Ja, ja, heqë nuk e konsumon dhe tha në. I gjesh. A zemrohesh shpesh? Edhe kur zemrohem, pak. Qëfar bën kur zemrohesh? Qa me ba, kur gjo? Them si më si regullu, them kja puna. Sa kolaj, është... qënga me Klismani. Qënga, vërtet kolaj, por në fakt njëna ndodhë që të zhgënjehemi. Por, ne kemi thirrur Klin Smalin për t'ju dhënë kurën se si ta kaloni një zhgënjim. Pa ja, më shifim, jeta vazhdon. Ka që letë jeta vazhdon të kaloni zhgënjimi? Pa ka, maksimum... Për shta që letë, si e kaloni? Që dija ma o malë 30 gjatë, kupten? E për njët. Klin Smalin, a ke qeni vëmëndshëm gjatë këti pyetësori? Shumë i vëmëndshëm. Mirë. Me kuptu pyetje të tjera. A një pyetje shumë interesante këtu tani. Cila gërm nuk ishte e përfshirë në pyetësor? Edhe ai njëjta pyetje vlen edhe për ju, miqtë dashur. Nëse keni qenë të vëmendshëm, cilën fjalë, cilën gërm ne nuk e përdorëm dot për ta shndërruar në fjali? Ma merr mendja. Leni e ka gjetur. Më duket kë jam duket. Jo, jo jemi diku tek fundi në fakt. Zhëra. Zhëja. Jo, zhgënjimet si kalohen, zhëja ishte pjesë. Zhëja. Edhe këja ishte kur keni kënduar veçanërisht? Zhëja në fakt nuk ishte,
Po është dhe një tjetër, unë gjera dhe një tjetër. Gjëja. Yja. Po, dhe yja. Me y, a di ndo një pyetje që mund të bëhet me y? Tani për japim të drejtën me Klismanit, ose me të na pyres ne. Po, okej, okay. Një me y, të lind kjo e drejt, Klisman. Apo nuk nëse e. Dëshiron, nëse dëshiron, nëse dëshiron. A të bëllë gjerin më gjithëllonjet e pamizët. Gjithëllonjat, ma djetë gjithëllonjat nga to që këndon të gili në 95. E të mershme nëse kalon një pundat pa e përmendur me gjithëllonjë. Mirë, e kemi përfunduar këtë pyetësor. Me gjitha të kemi ende disa pyetet e tjera për t'ja bërë Klismani, sigurisht në lidhe me planet e ardhshme, me ndonjë kompeticion, nuk e di, por kjo do t'jetë pas hapsirës me këngë, por pak doja të thoja hapësirë publicitare, pas kemi hapësirë publicitare, kemi vetëm hapësirë me këngë, rikthehemi pas pak. Pas kësaj hapësirë publicitare, në fojnë zakë, në fojnë një vej të përzëri, në studio login, për pjesën e fundit, por shumë pak kemi në dispozicion. Minutazhi është vërtet ngusht, me gjitha të duam të apysim Klismanin për projektet e ti të ardhshme. Ku të të shohim në të ardhmen e afërt, Klismanin? Mendimi është që sa më shpejt të realizoj një videoklip tjetër, me këngë shkëndrane. Këngë tëndën apo kolash me këngë? Këtë në faktë jam të e shiku mirë, sepse ka mundësi të realizoj këtë këngë në festivali Lulebor të bëj videoklip. Pra do t'i dhe sigur që do t'marësh pjesë në Lulebor, apo këngën e edicionit të kaluar? Këngën e edicionit, pa, të realizoj videoklip e të transmetoj në premis, në për... Po të Lulebora e arshme ja, nuk do, ja, nuk do jem. Ka një arsye për këtë? Po pëse se jam pëse më pranusim jetë fakt. Pra ti këtë nëtuar? Pa, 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 pa. Pa dy herë, sigur s'ki ishte kuptim. Pa më jam fakt, s'ki isha kong në ushtat bukur, mendimi jem, a kuptan. Te kuptoj, po? Nuk ka problem, vidin tjetër. Pra kjo edhe, është pjesa e projekte dhe tua konkrete, po themi. Po, me realizu një kong, ma vun janë aktivitete. Që shjavën tjetër, shtunën tjetër, i këtë shtunën, si i thujnë, si në Shtehanës. I këtë shtunën kam një aktivitet në Tiranë. Do t'jetë ditë me shi. Nuk do ndohë. Me marrë edhe i qadrë, që me bërë. Kjo nuk të pengonë. Ma tepër, edhe i qadrë. Kurse ma vënë ndojë në aktivitete në fillim dhëtorit, që e kam fillu për gatiqet, do realizohet në shkodër ma në fund një koncert shumë i ma. Me do realizohet? Me 20 e so këngëtar. Takim brezash. Do jenë këngëtar e brezit par. Do të thonë që live ekskluziv që japin. Po, po, është hera par në ushtar që japet. Do jenë brezi i këngëtarve më të vjetër, ku mund përmendim për shembull Agim Molla, mund përmendim Ismet Beci, këngëtar të brezit shumë vjetër. Do jenë disa këngëtar. Do jenë më vonë këngëtarët e të brezit që janë të e majtë këngën populore, si Mjeshtë e Malë Bujar Shamili, Muke Dese Qanga, apo pra Orjeta Kejla Pa. Edhe do jenë edhe një 4-5 këngëtarë të rinë, si kur jena ne. Pjesën cilve do t'jeshtë dhe t'i pa, besoj? Pa, unë, Ilsi Ademi, Klodiana Vata, do jenë dhe një aktivitet jesë zëgunisht i bogë, ku kanë fillua dhe përgatitit dhe me thonë për këtë aktivitet. Që, që i dojnë dë e bandë të mujtën, Mjeshtri Malbuja Shamili. Mirë, ne me zi që presim në farë që të vi një festival i pide. Në fillim dhëtorit. Pse jo, ta shiojmë, është edhe atmosferë festash në dhjetor, kështu që Klisman unë falenderoj vërtet shumë që ishe pjesë e emisionit Login. Falenderojmë teleshikuesit, falenderoj butikun HM që kujdeset për veshjen time, butikun HM e gjeni në Gjuadol, falenderoj sigurisht edhe Eli Event që kujdeset për make-up. Por ka diçka për të thënë, më duket Klismani apo jo? Jo, thjesht më falenderoj shumë të dyve që ma bëhet këtë mazite më të bukur se ditë tjera. Faleminderit. Ju falenders. Faleminderit. Kalofshi bukur miq, deri nesër.